Ne kishim mundësinë e disa kandidatëve më të spikatur se Partia Demokratike, pra gjithmonë janë kapitalet që Partia Socialiste i ka më të mëdha dhe patjetër që kemi njerëz që njihen dhe janë kapital, mendoj që ne na ka penalizuar më shumë gara normale e brendshme, por që hoqi fokusin nga 12-ta mes kandidatëve të ndryshëm. Nuk besoj që do të ishte ndoshta te emri, mund të kishte pas ndoshta më pak firo, por megjithatë ngelet e hapur kjo. Unë mendoj që si forcë politike mund të kishim qenë më të fokusuar për të marrë 78 mandate dhe kishim gjithë mundësinë sepse e treguam që kemi qenë në rritje, kemi marrë 74 mandate dhe votën popullore e kemi prapë në rritje në krahasim me 2017, kemi diferencë me forcën e dytë dhe probabilitetet që ato votat e pavlefshme na kishin dhënë dhe 4 mandate të tjera.